Qu, Idris, qu, Idris, e shaka me na gjithë që tash, Idris, mirë po. Po shkon në Basre, ku? A, pe marr Idrisin, po dal, po studis në për Antali, në për hotel. Veç pak se me të zonë Gjemalit rre, pa e ser shpinës të rre. S'boj gore. Thuj Gjemalit edhe vetës tone, me ju pru qëtu në dhomë, me ju mshel 7 ditë, qysh në një vetën. O, leve mos ja kojë nonën ku po shkon? Po dal për jashta, pe marr Idrisin, po studis në për hotel. Pa ma be Basre se marrë është. Qysh be marrë? Pa i marrë me vjedh me nëntor? Pa i Rugova s'kish vjedh kur? Rugova as me që ato si është dole Basre me shetit të boshtë të në, që ka ti? Veç po. Idris, mos, se është ma i vjetër, s'ka kuptim, mos fol pa lidhje, unë ju përshëndes, mirë pafshim, ditën e mirë, prej përpara Idris, prej përpara Idris! A keni vaksinu mëre si të Basrin se ky nuk është bash në rregull. Veç diçka që i bëjmë të kallzoj ngo. Mos gabu më ja përmend gusat këtij. Se kur u kon i vogël e kanë sulmu 13 gusa, pa sharopt 3 javë ditë intenziv u kon pa vedije. Katastrofë. Aj, ja nonën me khoni më ardhën në deti. Me mua me Basrin.